Sa kemi në vëzër gjërat thyme, plot. Sa njeri janë kohët, dikush me dhonë, qysh me edit. Këshyre ti, tanë dita të shkonë mërzit që. Ka diqka, o thyj diqka. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sahabët kërë kanë përshkujt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe ka përmeni ma Tirmidhiu në sifatët e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka dhanë beshesh, dhahak. Kanë dhanë shumë i busqeshur, shumë i qeshur. Para me ndonë luft a.s. ka busqesh a.s. Luftën e Ahzabit, kërë janë rëthue Medinasit dhe u konë zemrat e fyti, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka busqesh dhe ka thonë, i mora këto qelësat e filan shtetit dhe i mora filan shtetit dhe kështu më radhë. Dhe munafikat janë talë, pa Allahu Xhelalu ka realizue për gëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj dhe premtimeve që duhet të nxjerrim në këtë kontekst është që ta lusim Allahun të na plotëson të thyrat, na ban njerëz të cilët nuk na mungon diçka. Andaj Allahu Xhelalu për shembull ka përmend mungesën e emrit të Allahut në zemrën e njeriu, çfarë ka thënë? Ngushtohet zemra. Thot Ibn Qayyim al-Jauziye, duke përshkruajtur Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, thot shkum një ditë prej ditëve në burg me vizitu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, i cili është burgos, kemi përmendur për padrejtësitë se i kanë bërë shtetin atko. Çfarë thonte? Shkojsh mi më ngushllu, me ngushllu, ai na ngushlloi këneve. Ha? Edhe që mos u morzit, kjo nuk ka kur gjaka, më bë mirë kështu më ra. Para mendo kanë shku me ngushllu. Dhe thot Ibn Qayyim al-Jauziye, pastaj na e vorejshmi se na kena shumë ma shumë mungushtu se sa aj. Nga sa aj gjokësën e kishte të gjanë. Aje kishte hapsiren e të cina Allahu Xhelaluhu kishte bo shumë me gjubora. Nuk kishte diçka thyme të aj, rahimehu, rahimehu Allah. Shiko, lutje të pejgamberit së sallim dhe zër, shpeshar i nuk i shovna lutje. Dhe zër, ketë jeta njeri ju të varët për lutjes. Kretë njerë jeta, vlera, pozita, arritja, dështimi, vardh, a je lutë, a se lutë. Qka thonë dhe me një lutë e tjetër para se me përkëfikta? A nuk thot dalej salatë e selam, o Allah, mësëmle në forcët e mija sa lëvizja e sirit, sa lëvizja e tarfet e ajnë. A di sa lëvizja e sirit? Fja se shë, qërpiku, sa herë në ditë lëvizja, po? A sa njeri thot, e di ju ne, mua, gjithë ki me që më kitru i madhë, mi u hupë, hupë është dhe Hupë është i menja nuk të me. Vëllaj janë humë njerëzim matë mojë sëna. Janë humë njerëzim ma inteligentë sëna. Nuk kanë mujtë me gjithë rrugën Allahu Gjellu Ala. Allahu të bare këtë dalë jehudit. Jehudit 40 vite i ka hupë me një vend vogër. Se në kanë ditë ku me dalë. 40 vjetë. Për shka këgjunaheve. Ando shpeshar të njerë për shimu, ne e diskutojnë a këta, ku është dalje e muslimanve? Pa i lonë gjunahe. Pa i zbraz, gjoksat nga hakmari dhe zilija. Dhe se si cëllje menon se kjo e ka me e drejtu e umetin. Kjo dhe zërë problematike e madhe. Andoj duke me lutë Allahu Xhelalu Ala. Shiko këtë lutit për nga mberi së sellem. Dhe për nga mberi së sellem. O Allah, i gëfirli. Më falem muhe. Falem. Për nga mberi Allah dhe falem se më kam nevoj me më fal. Warhamni. Dhe kemi përmenë se Kur'ani besimtar ti kam su me para pri kërkimin e faljes. Pastaj plotësimi i kësaj me rahmet. A jehudit e ka ndru. Ka thënë Allah, më shirana më sani i falna. Në jetë një herë, dini herë, më sani në e prani në fajnë. E në duke me thënë, po edhe të nafë dhe zëtë një herë, halë i onë, sikur thot, sikur gjua e halë i thot, s'po di shka me më falë, se ketë mirë i kam. Kjo është dhe zëtë gjendje kritike, që duhet dhe simtari me e përmisue. Po du në ketë senet mirë i kam, edhe më pacët i shka sekundare, jo s'lu rëllë. O ma njerës kam problemet moja, dhe. Andaj dhe zë shiko pengam e sëram, qëfar lutë, a kush është pengamberi a.s. A nuk i tha Aisha, ja Rasulullah, o ti Allah i ti ka falë, kretë gjanët i ka falë. Mirë po aje zbaton të kuptimin e adhurimit Allah u të bare kjo e tala. O Allah, falëm, më shirëm. Esa e dëshmis, u e gjëburni, dhe mi plëtso gjërat e thyme të une. Më sumle mu thy, më sumle me diqka e cila muë më piklonë. Mosum le diçka e cila mua më mërzit. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe kur i vdiste dikush i afër, u mundon të më japruni lajm e cila e gëzon, ose për gëzon të me xhennet, ose i thotë të bën sabër se Allahu ta konvencon. E kështu me radhë, vetëm e vetëm që njeriu mos të thyet. Warfa'ni dhe më ngrit. Wahdini dhe më udhzo. Wa afini dhe më ruaj shëndetin. A shikova se bota u çun koma?
Shëndeti, ka thënë Alayhi Salatu Selam hadith tjetër, hadith që ka nxjerr Imam Buhariu nga Abdullah ibn Abbasi, ka thënë Alayhi Salatu Selam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Dy begati, dy të mira, shumë njerëzi mashtrohen to. Nuk di çfarë nimeti ka. Cilat janë ato? Siha, shëndeti. A ti vëzë shka do më nënë ti më kanë i shnosh? Osh pasuri, gjigante. Shkove të njani cilë jo i smut. Ka një smuje vdekje bruse, kancer, tumor, apo qfar do loj smuje që ka? Sa kushton ta i shëndeti? Sa mune, thot, me pare më smaljev këtë pun? Mënjere e hek pare prej loje, se nuk o pun pare më. Andaj që ka ta pinga me sam? Shëndeti dhe koha e lirë. Koha e lirë. Pas e thënë fun për nga mbëri alej salatu selam, u arzukni, dhe o Allah, më jep furnizim.